Zoti Haradinaj, që është e vërteta, Ramush Haradinaj, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ish kryeministri, në shumë situata ka ditë të tregoj ato që mund quhet arsyeja shtetërore, raison d'État, edhe një kapërcim të situatave partijake. Tash, a është ka e përcjell këto tani? Mbetet për mu po, po sot nuk besoj në këtë epopenë e Dukagjinit, edhe në kontributin edhe të vetë zotit Haradinaj në luftë dhe në çlirimin e vendit, është dasht të dilet jashtë petkut partijak, këtë rast e zotit Kurti. Edhe pse e bëri postimin në Facebook, mendoj që është dasht të bëj një vepër për te kësaj e të shkoj të nderoj Kurti, Po, të shkoj të nderoj në Gllogjan. Ramush Haradinën si lider ushtarak, si çlirimtar të vendit, jo si kundërshtar politik, pa marrë parasysh fjalorin e pavend, të pavërtet edhe shumë tult të zotit Haradinaj në relacion politik me zotin Kurti. Madhështia zaten është me folë, edhe me ka përcy ato. Zbutja e animozitetit politik, zoti Matoshi, kortezi, vetëm thjeshtu institucionale, e një ngjarje që është e madhe, apo ka diçka përtej kësaj çështje që shkon? Se ju e kishit afishuar edhe një fotografi në rrjetin social në Facebook ku thatë se me një farë forme është tentuar të hiqet Haradinaj nga fotografia nga zoti Konjufca, e pash që këtu ishte një.